Designeri Hashem Al Ghaili pretendon se ka shpikur një kryqëzor qellor, një hotel të vërtet fluturues në gjendje të shëtis deri në 5000 udhëtar. Sipas projektit të avionit gjigant që do të shërbejë për udhëtime turistike, nuk do të ketë nevojë për pilot dhe as karburant. Me idenë e tij guximtare, Al Ghaili ka ndarë internetin mes idealistëve dhe realistëve. Shkencëtari nga Jemeni thotë se me këtë projekt kërkon të bashkojë fluturimet komerciale me luksin. Avioni gjigant është parashikuar të ketë edhe një obor të madh, rreth të cilit do të ngrihen qendra tregtare, pishina, restorante, palestra, kinema dhe madje edhe një teatër. Sipas tij, hoteli fluturues do të punojë përmes një motori bërthamor, me një reaktor të montuar në tëç, çka do të thotë se nuk do të ketë nevojë kurrë të ulet në tokë për të furnizuar me karburant. Udhëtarët dhe anëtarët e ekuipazhit do të ngjiten aty përmes avionëve apo helikopterëve. Disa komentues shkruan se pavarësisht bukurisë, dizajni duke i pakuptim dhe i paralizueshëm, ndërsa të tjerë ngritën pikpyetje për kostot e projektit dhe leverdishmërinë e tij. Përktheu a dy. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.